Megjithëse prej marsit gjykatat kanë funksionuar të mbyllura dhe seancat janë zhvilluar me numër të kufizuar personash të domosdoshëm, COVID-19 ka depërtuar në këto institucione duke u kthyer në një problem serioz, sa i takon zvarritjes së gjyqeve. Të hënën seanca për të pandehurit e pjesës së mbetur të dosjes 339 u shty për shkak se një avokat dyshohet të jetë infektuar me COVID-19. Dhjetra seancat të tjera janë shtyrë për të njëjtën arsye edhe në gjykatën e Tiranës. Bëjnë me dije burime të Euronews Albania, ku pozitiv krahas gjyqtarëve dhe prokurorëve kanë rezultuar edhe pjesëtarë të administratës. Edhe në gjykatën administrative të apelit këtë të martë u shty seanca ku kandidati i skualifikuar për në kushtetuese Sinan Tafaj ka ankimuar vendimin e këshillit të emrimeve në drejtësi. Shkak është bërë mungesa relatore së çështjes, ndonse arsyeja nuk dihet. Ndërsa prej ditësh apeli administrativ po shqyrton vetëm çështje emergjente, pasi një pjesë e administratës gjyqësore dhe gjyqtarëve janë prekur nga COVID-19. Ditët e fundit mësohet se raste të shtuara me koronavirus janë konstatuar edhe në gjykatën e Vlorës dhe atë të Durrësit.